Dumit të kemi një ndryshim të kryesisë, sepse ajo që ne po shohim dhe po asistojmë është një qëndrim i fort, konsistent. E ndoqa atë ditë referendumin, e kam ndjek në 3-4 qendra ku votohej, ku do që shkova kishte radhë dhe jo pak, ku binda... I ka ndikuar dhe thirja jo dhe? Jo, nuk, ajo është bërë vonë. Në vonë e këtë? Pa, është bërë vonë. Basi këm, por kishte radhë dhe jo pak, dhe me këtë krijova një bindje se numri i votuzve atë dit do tjetë shumë më i madh se numri e atyre që kishin votu zotin Basha për kryetar partije në Qeshorë apo në Korrikur. Domethënë numri i votuzve për ta shkarkuar do të ishte më i madh. Dhe më rezulton që vërtet janë 7-8 mijë votuz antarë të Partisë Demokratike të cilët te i kalojnë numrin e atyre që kanë zgjedhë zotin Basha. Nuk e di, Bardhi duhet ta di më sakt numrin që ka patur numrin e votave zoti Basha, sepse ka qenë edhe vet kandidat. Nuk e bëj shenja 30.000. Atëre zoti Basha jo vetëm 2000 mos e bëj. Pyesni personin. Nuk e kam parasysh. Pyesni personin që është marrë me shifrat të ditë. Atëre jam i sigurt që janë 7-8 mijë. Tanë më fal, a bëre pyetje do ta do ta përgjigjen se Bardhi nuk ka dhënë. Ju jap një përgjigje. 32.885. 33, thuaj. Kam atëherë i thon 10.000 diçka 10.000 vota janë më shumë për ta shkarkuar se sa për ta ngarkuar. Në këtë moment, këtë llogari këm bërë edhe atë ditë, në këtë moment humbet çdo lloj legitimiteti që ta drejtosh Partinë Demokratike. Shtrohet problemi, zoti Bardhi ka shtruar dhe shumë analistë shtrojnë, a është gjetja e duhur zoti Berisha? Kjo është një pikë pyetje për shumë arsye, por arsyeja kryesore është se zoti Berisha është bashkë përgjegjës deri më sot për mbështetjen që i ka dhënë zoti Basha, sidomos mbas vitit 2017. Këtë e kam thënë në një studio tjetër, e vazhdoj ta them, sepse mbas vitit 2017 zoti Berisha nuk ka patur asnjë të drejtë të mbështesë zotin Basha në aventurat e vetë të dështimit në Partinë Demokratike. Unë shikoj që demokratët janë shumë të zhgënjur prej tij, edhe sot në protest, ata që kanë shkuar, një pjesë e madhe janë vetëm demokratë, nuk kanë shkuar, nuk kanë përshtypjen se s'ka patur nga qytetarët e Tiranës ose. Por shumica dërmuese janë demokratë dhe kanë shkuar për t'i dhënë një sinjal zotit Basha që ne nuk jemi me ty. Është pikrisht çështja e zhgënjimit. Zhgënjim do thot mos kesh besim. Mos kesh besim do thot mos kesh legitimitet. Legitimiteti është besim. Por besimi sigurisht shprehet me votë. Duhet kesh një mënyrë për ta shprehur. Ora, po zoti Basha s'po lëviz nga partia. Është tjetër gjë. Ato janë mekanizma që mund t'i përdori, do t'i përdori. Okay, fal, atëherë kam një material për juve dhe për Kelti Skrujën, edhe për Fatbart Kadillin po doni. Keni më pak atë memen? Po vetëm mentori le është. Po edhe mentori shikoj pak. Domethënë, në un jam një konsumator i madh i rrjeteve sociale, domethënë përfshi këtu Twitterin etj. Dhe rastësisht rast te kjo e kam marrë nga Lolita, po dallon ajo qartë, dhe memja thot: "E pesi e godita me kok peng Bashën, Ramës, Sorosin, Vučićin, po un me të djathën, trumpistët konservator dhe Grenellin." Po kur kërkuam nga Dash, Departamenti Amerikan i Shtetit, të ndryshoj vendimet primare e fraksione, spektakël fare çuna. E, po si ka mundësi që nuk e hoqim Bashën? Në kjo ka një brenda humorit dhe memes, ka një të vërtetë shumë. Ja ta mbaroj zoti Skruçi që zoti Basha do rezistoj. Un kam disa herë kam shkruar dhe kam thënë që do të jetë në të mirën e tij, sidomos në fillimet e konfliktit, që ajë t'i hapë të rrugë zgjidhjes. Zgjidhja do t'ishte të shkohet në votë, të shkohet në kutitë e votimit. Pambarësisht se ajë sa po ishte zgjedhur. Por mori një vendim i cili rezulton të jetë vendim në kundërshtim me premtime që ajë u kishte dhënë demokratëve. Gjatë gjithë kohës, mbas shpalljes në Ngrata, ajë u premton të demokratëve se unë do të ambroj zotin Berisha sa kohë që nuk kam prova konkrete nga Departamenti i Shtetit. Kjo është shpreha tipike e tij në çdo deklarim. Një ditë bukur, një ditë pa filluar parlamenti, merr vendimin e preashtimit.
Demokratët në të rast nuk është problemi Zotit Berisha, se cili vihet në pozitën e ti. Nëse merret një vendim i kryetarit partis, ndajt ish kryetarit partis, ish kryetarit historik, që ndodh me mu në esër bën pyetjen se cili, duke fillu nga nën kryetarit, psikanalizë kjo.